Përshëndetje shikues të nderuar, jeni me edicionin e lajmeve të orës 15 në televizionin publik të Kosovës. Kosova dhe Serbia duhet të kthehen në tryezën e negociatave dhe të zgjidhin çështjet e mbetura përmes bisedimeve, i tha zërit të Amerikës, ndihmës sekretari amerikan i shtetit për Euroazin Matthew Palmer. Lidhur me paralajmërimin e qeverisë së Kosovës, do të paraqesin padi kundër Serbisë për gjenocid. Palmer tha se ka gjithmonë shumë retorik të nxehtë në Ballkanin Perëndimor dhe se ky është një sfond i gjatë për dialog. Ai shtoi se është shumë e rëndësishme që kryeministri i Kosovës Albin Kurti dhe presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić të kthehen në tryezën e bisedimeve dhe të dialogojnë për të gjitha këto çështje. Presidentja e vendit, Vjosa Osmani, ka reaguar ndaj Serbisë për organizimin e stërvitjeve të përbashkëta me ushtrinë ruse. Në rrjetin social Twitter, Osmani ka shkruar se derisa Kosova dhe vendet e tjera në rajon po marrin pjesë në stërvitjet e përbashkëta ushtarake me ushtrinë e SBA-s, Serbia po e forcon ndikimin e Kremlinit dhe destabilizon rajonin, duke organizuar një stërvitje të përbashkët me ushtrinë ruse. Në anën tjetër, Defender Europe sot ka zbarkuar në Tiran, ky ushtrim më i madhi ushtarak i SBA-s që nga lufta e dytë botërore, i cili si vjet e ka përfshirë edhe Kosovën, do të ketë ditën kryesore me 28 maj, derisa me 3 qershor, do të përfundoj ridislokimi i pjesëtarve të FSK-s në përmjet kazermave të përhershme në Kosovë, ndërkohë që nga kryeministri Edi Rama u cilësua si shumë i rëndësishëm. Besimi që shtetë bashkuar kanë treguar në vijim të ky partneritet dhe të kjo aleancë madhe strategjike me Shqipërinë e vogël kulmon me këtë stërvitje ushtarake Defender Europe 21, e cila jo rastësisht është stërvitja më e madhe me përfshirjen më domethënëse që ka ndodhur ndonjëherë në historinë e rajonit tonë. Defender 21 hap një rrugë të re entuziasmueshme për bashkëpunimin e madh strategjik. Kjo rrugë do të shohë që ushtarët amerikanë do të kthehen në Shqipëri për të vazhduar stërvitjen, për të ndërtuar partneritete dhe për të bërë miq për jetë. Unë besoj se suksesi Defender 21 pasqyron angazhim në udhëzve si dhe të popullit të Shqipërisë. Liberalizimi i vizave si pas zyrtarve të Bashkimit Evropian, përveç është çështje teknikë, është po ashtu edhe politike. Raportuesja për Kosovën në Parlamentin Evropian, Viola von Kramon, i ka dhënë mbështetje kryeministrit Kurti për gatishmërinë në realizimin e proceseve teknike, por ajo thot se qeveria duhet të hyjë në dialog politik me në vendet skeptike. Ndërkohë rikthimi i procesit të liberalizimit të vizave në proces teknik nga ana e qeverisë Kurti po përcillet me kritik nga partitë opozitare në vend dhe njohësit e proceseve integrimeve evropiane. Si pas tyre, një qasje e tillë është jo realiste dhe tendencë për t'i dhënë kahje tjetër liberalizimit të vizave. Thot që do t'a kthejmë nga një proces të politizuar në proces teknik. Unë mendoj që kjo qeveri duhet t'a ketë një strategji të veçantë që të i bindë shtetet të cilat fatkeqësisht nga ka njohur dhe nuk janë që ne të antarësohemi, pra, që ne të marrim liberalizimin e vizave. Dhe kjo është një vështërsi që kjo qeveri do t'a ketë, sepse duhet që këto shtetet i bindë. Duhet pas parasysh që ky proces është kthyer në proces politik nga ana e Bashkimit Evropian. Prandaj është jo realiste që qeveria jonë të synoj që t'i jap kohë tjetër këtij procesi. Ne është thënë që i kemi përmbushur gjitha kriteret për liberalizim vizave dhe atë dyfish më shumë kritere se sa gjitha vendet e rajonit. Do thot ngërçi për procesin liberalizimit të vizave mbetet tek çësia e shteteve, do thot tek çësia politike. Prandaj qeveria duhet fokusohet edhe në diplomaci në këtë aspekt dhe të punojë me gjitha shtetet e Bashkimit Evropian. Ne kemi plotësu kriteret. Mirë po,
Bashkimin Evropian duhet ta bindim, shtetet veç e veç. Duhet ta bindim Francën, duhet ta bindim Holandën dhe shtetet tjera, cilët kanë ndoshta dilema rreth çështjes ton sa i përket përmbushjes së kriterëve. Po ne nuk mund të deklarojmë as të japim data, as të supozojmë se kur mundet me pas lëvizje. Puna jonë është që të punojmë pa ndalë, edhe me shtetet antare, me gjitha, po edhe me ato, e sidomos me ato cilat janë kanë akoma dyshim. Liberalizimi i vizave supozoi të ishte një çështje teknike dhe Kosova i ka përmbushur të gjitha standardet teknike gati 3 vjet më parë. Kryeministri Kurti ka të drejtë që i duhet të tregoj gatishmërinë e Kosovës në këto procese teknike. Qeveria duhet të jetë gatshme të angazhohet me autoritetet përkatëse në lidhje me çështjet teknike, në rast se ata dëshirojnë të kenë vlerësimin e tyre. Sidoqoftë, problemi është gjithashtu politik, pasi disa shtete anëtare të Bashkimit Evropian, më së shumti Franca, nuk është gatshme të lëvizë në këtë drejtim, me gjithë gatishmërinë teknike. Kjo është arsyeja pse kryeministri Kurti do të duhet të përpiqet të hyjë në një dialog politik dhe të bindë qeveritë përkatëse jo vetëm për detajet teknike, por gjithashtu të adresojë disa nga shqetësimet e tyre për pasojat e tjera. Situata e sigurisë në veriun e vendit, sipas ekspertëve të sigurisë, nuk është e qëndrueshme. Ata e konsiderojnë të domosdoshme shtimin e numrit të kontrolleve në atë pjesë. Në veri, çdo do të më pritë të donë të rastet i skenuara që do ndodhin, njën të rastishme, por mbetet që policia Kosovës me njësit e vetat të specializuara është do herë e gashme edhe ndërhyn në çdo moment, pra edhe mendoj që edhe situata ju në bindë dhe qytetarët edhe të veriut, po edhe të Kosovës, na kem kapacitetet mjaftueshme të policisë Kosovës që mund ta kryejnë detyrën edhe normal ta mbajnë rendin dhe qetësinë. Siguria në veri nuk është stabile. Ne duhet ta pranojmë në realitet. Mos i gënjejmë qytetarët sepse ne atje kemi shumë pak kontroll, shumë pak mundësi me intervenu sepse nuk kemi investue. Sa duhet, ne do duhet që të ulemi bashkë me faktorin ndërkombëtar, prezencën ushtarakë ndërkombëtare të në Kosovë e Ulieksin, që ta bëjmë një strategji se si do duhet të qasim asaj pjesë dhe duhet që ne absolutisht dal nga lartë të marrim kontrolin atje. E Partia Demokratike e Kosovës është në pritje të vendimit të gjykatës kushtetuese për të marrë edhe një antar përfaqësues në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Përfaqësuesi aktual i kësaj partie në KQZ, Arjani Telshani, shpreson se kushtetuesia do t'ja rikthej PDK-s antarin në KQZ. PDK-ja, duke respektuar edhe kushtetutën, duke respektuar edhe precedentet e kaluara, pra një standard që ka vite që është vendosur, ka propozuar dy emra, ku një ndërta jam dhënë dhe është kolegu Ilir Gashi. Ne presim që sigurisht gjykata kushtetuese të vazhdoj me precedentin të cilin tashme ka bërë një përgjigje në 2018-ën dhe shpesojmë që përgjigja të jetë ajo që është dhënë në 2018-ën, pra që të shpasi kërkese pa pranueshme dhe në anën tjetër t'i kthehet mandatit që i takon PDK-s për një antar të dytë në KQZ. Sigurisht, ndikon shumë punën e KQZ, sidomos kur janë dy antar të një subjekti politik, me qenë se t'lejohet edhe mundësia për të reflektuar më gjatë, mirë po në anën tjetër edhe për të punuar edhe në planifikime afatgjate të KQZ-s, që në raste tjera kur je si vetëm aty sigurisht është më sfiduese dhe në anën tjetër nuk mund të përballosh pra në pafundësi dhe presionin politik që bëhet, mirë po në anën tjetër edhe aktivitetet që ndërmiren është një lehtësim edhe një barë shumë më lehtë kur janë dy antar të një subjekti politik. Vazhdojmë me informacione nga fusha e shëndetësisë. Në vijim ju sjellim raportin e fundit të Institutit Kombëtar të Shëndetësisë Publike rreth situatës gjatë 24 orëve të fundit me pandeminë në vend. Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik njofton se edhe gjatë ditës së sotme nuk është shënuar asnjë viktim i prekur me COVID-19. Janë 31 raste pozitive dhe 95 persona janë shëruar nga COVID-19. Gjatë 24 orëve të fundit në laboratorin e mikrobiologjisë molekulare në IKSHPK dhe laboratoret private me metoden
PCR, si dhe laboratorët publike e private me metodën RAT, janë testuar gjithsej 3012 monstra të marra nga SSKUK dhe gjurmimi i kontakteve të rasteve në të rend, prej të cilve rezultojnë 31 raste pozitive. Brenda 24 orëve të fundit nuk është raportuar asnjë rast i vdekjes me SARS-CoV-2 pozitiv. Rastet pozitive janë nga komunat përfshin Prishtinë 9 raste, Gjilani 5 raste, Mitrovica 3 raste, Podujeva 3 raste, Ferizaj 2 raste, Prizreni 2, Vushtria 2, nërsa me nga një rast komunat e Deçanit, Dragashi, Fush Kosova, Kaçaniku dhe Obiliqi. Gjatë 24 orëve të fundit janë shëruar 95 pacient, ndërsa numri i përgjithshëm i të shëruarve deri më sot gjithsej është 101.000 raste. Kurse numri rasteve aktive është 3631. Instituti vazhdon të apeloj tek të gjithë qytetarët të vendit që të vazhdojnë të mbrojnë veten nga COVID-19, mbuloni gojen dhe hundën me mask, mbani higjienën dhe respektoni distancen. Pra është dita e dytë prej kur Kosova e kalon 24 orëshin pa viktima me COVID-19, që është një lajm shumë i mirë për ne. Derisa Kosova vazhdon të përballet me pandeminë dhe shkallën e ulët të vaksinimit krahasuar me vendet e rajonit, sot nuk pati vaksinim në qendrën jetëtori në Prishtinë, ndërkohë që deri të shtunën në mesditë janë vaksinuar mbi 56.000 persona. Qeveria njofton qytetarët se mbi 3500 vaksina do të vinë në vendin ton gjatë javës së ardhshme. Sot mja ishte ditë pushimi edhe në sallën jetëtori, aty ku çdo ditë janë vaksinuar personat e moshave të shtyra, duke e quar në mbi 56.000 numrin e përgjithshëm të vaksinuarve kundër COVID-19. Ndërkohë qeveria e vendit vazhdimisht ka marrë kritika për numër të vogël të vaksinuarve në vend. Megjithatë, nga ekzekutivi than për RTK-n se javën që po vjen do të pranojnë edhe 3510 doza të vaksinës. Presim që në javën tjetër të marrim një kontingent me paq vaksina, pra edhe me 3510 tjera. Planifikojmë dhe presim që deri në fund të muajit të kemi në total edhe 139.000 vaksina. Ashtu që të mirë mbahet procesi vaksinimit, pa ndërprerje, dhe të përmbushet synimi ynë për vaksinimin qytetarëve. Si pas kryeziut, qeveria është e përkushtuar edhe të blej vaksina e jo të pres vetëm nga donacionet. Qeveria planifikon që të blej vaksina për mes kontaktimit të drejt për drejt me prodhuesin e tyre, sigur se e thash, në plan program të qeverisë parashihet që një forma apo kanali sigurimit të vaksinave të bëhet edhe për mes sigurimit të tyre, duke i blejr ato në kontakt të drejt për drejt me prodhuesit e vaksinave. Mbi 3500 doza të vaksinës Pfizer kundër koronavirusit në fillim të këtij muaji kanë ardhur në Kosovë si donacion i Bashkimit Evropian. Ndërkohë, pritet që të hënën 500 punëtorët shëndetësor, të cilët janë vaksinuar në Kukës më datë 20 dhe 21 mars, të paraqiten në sallën jetëtori për të marrë dozën e dytë të vaksinës AstraZeneca. Nga qeveria e Kosovës po kërkohet që ta konkretizoj planin qeverisës në fushën e shëndetësisë, derisa opozita kritikon këtë plan, deputet të opozitës thonë se me qeverin Kurti 2 i është kthyer vëmendja e munguar sektorit të shëndetësisë. Ndërkohë që njohës të menaxhimi shëndetësor thonë se prioritet duhet të jetë ristrukturimi i shërbimit spitalor klinik universitar të Kosovës. Nuk ka rritje të pagave, nuk ka sigurime shëndetësore, nuk ka afat kur ka më përfundu sistemi informimit shëndetësor, e shumë mangësi tjera. Pra, është një mashtrim i madh me këtë program, realisht edhe jo real. Pra, ne do t'i plotësojmë dhe ndryshojmë shumë prej ligjeve të shëndetësisë, duke fillu nga ligji bazik që është ligji për shëndetësi, pastaj ligji për kontrollin dhe parandalimin e smundjeve në gjithse që është shumë aktual për shkak epidemis apo pandemis COVID-19, dhe ligjin për sigurime shëndetësore, kur do t'i investohet në infrastrukturën dhe sepse ne faktikisht po e them, e kemi miratu, po asë nuk ka na kryu fond,
Do thot dhe nuk është i zbatushëm si till. Ristrukturimi i SKUK-s, unë besoj që më shumë duhet më fol rreth kësaj. Covidi ka qitën pa edhe shumë të meta të sektorit qytetësisë, jo vetëm Kosovë, por në përvene të ndryshme shpene, shumë ma ekonomikisht ma të forta se Kosova, dhe ajo presë që tjetë prioritet. Sigurimin shëndetësore, sistemi informativ shëndetësore, që janë disa që nuk dhe me thonë që janë shumë ma të rëndësishme, por janë në një mënyrë ma të rëndësishme se sa disa tjera cilat mund dhe me prit pak ma gjatë. 30 qërshori është afati i fundit, kur bizneset mund të aplikojnë për të përfituar për faljen e borxhit në administratën tatimore të Kosovës. Sipas zyrtarëve të këtij institucioni, vetëm 799 biznese kosovare kanë aplikuar nga 27 janari deri më tani. Në anën tjetër, njësit e çështjeve ekonomike e konsiderojnë shumë si përfaqësor vendimin e qeverisë për faljen e ndëshkimeve të borxheve që kanë tatim paguesit e bizneseve në ATK. Tatim paguzve të cilët kanë obligime të pashlyra në administratën tatimore të Kosovë, ti falet në dëshkimi. Me kushtin e vetëm që tatim paguzit të cilët dëshirojnë që në dëshkimet ti falen nga shteti ynë, atëherë ata si kusht kanë që fillimisht ta kryen, ta paguajnë tatimin bazë dhe interesin, më pas në dëshkimi do të thotë ju falet si pas masës e para parë. Deri me tani, numri tatim paguzit të cilët kanë aplikuar për t'ju falur në dëshkimi, është dikun 799 dhe nga ky numër do thot është paguar dikun 10.5 milion euro baza e tatimit dhe 1.2 milion euro interesi, ndërsa ndëshkimi falur si pas masës së parapar është në vlerë prej 3.8 milion euro. Kjo lloj vendimi më shumë është vetëm sa për show, sepse nuk ka diçka që mund të më lehtësoj do thot jetën e biznesit, në këtë kohë bizneset kanë më shumë do thot për përkrahje përmes pak autorimit kombis ekonomike, kjo është diçka shumë superfaqësore dhe më e rënda që afati i shkurtër do thot që për bënja pagesën nga ana biznesit do deri me datën 30 qershor, është diçka pa kuptim sepse kjo kohë duhet të ketë qartë qeveria, bizneset e kanë atë potencialin për të investuar jo për të vjedhur mjetër. Dhe në këtë kohë diçka biznesi kanë likuiditet shumë të dobë financiar që nuk mund të përgjigjen me një farë mënyrë kthjerës së qeverisë dhe vendimit të qeverisë. Pas një viti të vështirë pandemik, ku dëmë të konsiderueshme pësoj edhe sektori i turizmit dhe trashëgëmisë kulturore, në ditën ndërkombëtare të muzeve, qendra rajonale për trashëgëmi kulturore, u mundësoj qytetarëve që pa pagesë të vizitojnë muzet dhe objektet e tjera të rëndësishme, por dita ndërkombëtare e tyre i gjenë muzet në Kosovë pa staf profesional. E gjithë kalaja qytetit të Prizrenit është një muzeum më vete, pasi pamja që ajo ofron nga pozita dominuese mbi qytet, të bën që ta duash që në vizitën e parë. Kështu thonë Avdi e Gjyk Krasniqi, që edhe pse në moshën 70 vjeçare, zgjodhën që në ditën ndërkombëtare të muzeumeve ta vizitojnë këto objekte rëndësishëm të trashëgimisë kulturore. Tashë më ardh këtu e mos më vizitu, është dëm i madh, po edhe për çta i mardh. Çfarë të pëlqej më shumë? Po i vëllai kështu më vizitu mirë, vështi rruga ishte bukur, problem me ardh. Të gjithë muzeti ishin në dispozicion të vizitorëve sot. Kompleksi lidhës shqiptare të Prizrenit, muzeu arkeologjik, por edhe ambientet e kalas, kanë qenë të hapura për vizitor pa pagesë. Në muzeun e kalas të qytetit, përveç municionit të asaj kohe, janë të ekspozuara mbi 500 artefakte. Vitrinat janë të shoqëruar me se cili objekt, me pasaport dhe me një narracion për se cilin periud historike. Ne kemi arritën po ashtu të përgatisim edhe një dokumentar, si dhe një katalog, i cili katalog për fatin e keq nuk është botu për mungesë fondësh. Po shumë artefakte nga qyteti vjetër i Prizrenit mbahen nga persona fizik, pa u ekspozuar në muze. Drejtori i Qendrës Rajonale të Trashëgimisë Kulturore, Samir Hoxhaj, apelon tek ata që objektet e rëndësishme të dorëzohen në institucionet përkatëse. Sepse i vetmi vend ku ruhen, trajtohen, në rastet e caktuara restaurohen dhe konservohen, por edhe prezantohen për publikun e gjerë, por edhe mund të jenë objekt i studimit të më të tjeshëm. Përveç kësaj, muzeve në Kosovë ju mungon stafi profesional. Jemi pa ciceron, pa menaxher, pa asnjë, vetëm kemi 3-4 staf teknik që për kujdesen për sigurinë e objektit dhe kalas. Viti pandemik goditi mjaft edhe këtë sektor të trashëgimisë kulturore, pasi muzet në shumicën e kohës qëndruan të mbyllura dhe shumë projekte u anuluan.
Ishte kjo e tëra për këtë edicion informativ. Faleminderit për vëmendje. Miru pafshim.